A do të rishikohet raporti i këshillit të prokurorëve publik që kërkon shkarkimin e Katice Enevës pas dyerve të mbyllura në njërën nga komisionet parlamentare. Një opsion i tillë është në lojë pasi si shtuhet raporti ka mjaft emra që aktualisht po mbahen sekret për shkak të hetimeve. Në 18 ligjit të PSP-s, kryetari të kuvendit i jep mundësi për të paraqitur raportin në disa komisione dhe nëse materiali është i besueshëm, të mbyllin dyert për publikun. Në 18 ligjit të prokurorisë speciale publike, thot, raporti do të vihet në dispozicion të publikut përmes komisioneve në Kuvendin e Republikës së Maqedonisë, përveç nëse ndonjë komision e vonon ose parandalon publikimin e një pjese dhe të gjithë raportit, nëse e shet të nevojshme të mbrojë të drejtat e çdo personi të theksuar në raport ose ta parandaloj ndikimin e palejuar në çdo ndjekje penale. Kryetari i Komisionit të Zgjedhjeve dhe Emrimeve Ilija Dimovski tha se zyrtarisht raporti nuk e kishte pranuar ende. E presa atë nga zotrita La Xhaferi. Ndërkohë kam zhvilluar konsulta parimore me disa nga grupet e grupeve, LSDM dhe BDI-n. Në momentin kur ta marr raportin, do ta aktivizoj nenin 18 të ligjit për PSP dhe komisioni do të filloj procedurën, deklaroi Ilija Dimovski, kryetari i komisionit. Nga zyra e kryetarit të kuvendit, Xhaferi thotë se raportin e kam pranuar dje vonë pasdite, kështu që shkak i obligimeve të kuvendit, ai nuk e ka parë. Pasi ta shqyrtoi atë, të hënën do ta dërgoj në komisionin përkatës, thot nga kabineti i Xhaferit. Sipas ligjit të PSP-s, raporti i paraqitur nga Këshilli i Prokurorëve Publik me propozimin e Komisionit për pyetje dhe emrime, me pëlqimin paraprak të katër partive, me numrin më të madh të deputetëve, Këshilli me propozimin e Kuvendit e shkarkon prokurorin publik. Përndryshe Kuvendi, pasi ta vërtetoi propozimin për shkarkimin e prokurorit publik, e miraton atë me një shumicë prej 2/3, duke e përfshirë edhe shumicën e votave të deputetëve të komunitetit jo shumicë. Pastaj e dërgon atë në këshill.